kur në ndajnë edhe 5 muaj nga zgjedhjet administrative, të gjitha strukturat e Partisë Demokratike në Durrës janë vënë në lëvizje, në sinkron edhe me vendimet e uzimet e kryesisë të kësaj force politike në qendër. Të djathtët e kanë vizuar rrugtimin e tyre deri në qershor. Kryesia e Partisë Demokratike ka vullosur datën 16 shkurt për të organizuar një protestë masive, e cila nuk do të jetë vetmja në llojin e saj. Por paralelisht me këtë, kjo forcë politike ka ndezur motorët edhe për zgjedhjet lokale. Kreu i Demokratëve Dursak, Ferdinand Xhaferi, për mikrofonin e radio televizionit Adrianet, shpreh bindjen se protestat kanë mbetur vetmja zgjidhje për të larguar këtë qeveri. Në të njëjtën kohë, ai nënvizon se përzgjedhja e kandidatit që do të garojë për të kryesuar Bashkinë e Durrësit është një proces intensiv i cili nuk do të ndalet. Është një proces shumë intensiv. Gjëja më pozitive që vjen re është një farë afrimi intensiv te Partia Demokratike, pra unë shikoj që ka një fluks antarësimesh. Kjo tregon që ka marrë fund propaganda e Edi Ramës se të gjitha palët janë njësoj. Dhe kjo është një propagandë që e ka mbajtur jo pak. Njerëzit kanë kuptuar që megjithëse kur qeverisë e Partia Demokratike janë bërë gabime dhe janë bërë gabime, jemi të pakrahasueshëm. Ku duket që jemi të pakrahasueshëm, e ritheksoj edhe një herë, në 30 vjet demokraci, asnjëherë Shqipëria nuk ka përjetuar këtë fluks emigrimi me këtë përmas, me këtë intensitet dhe me këtë shpejtësi. Të gjithë duan të ikin. Kjo tregon që është bërë emergjente zgjidhja. Dhe jo zgjidhja për Pra nuk është problemi i zgjedhjeve të parakoshme për të cilë Partinë Demokratike në pushtet, është kthyer problem zgjidhje e parakoshme. Kjo qeveri duhet largohet. Ndërkohë, pritet që lideri i opozitës, Lulzim Basha, të vizitojë këtë fundjavë qytetin bregdetar.